Jemi rikthyer në studio, siç ju premtova ditën e djeshme, sot do të kemi një parashikim të detajuar dhe të zgjatur të gjithë muajit prill për të gjitha shenjat e horoskopit. Do të kemi në një lidhje Skype Esmeralda Petrelën, drejt për drejt nga Austria. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe Esmeralda në 7:05. Shumë kënaqësi të kemi, si gjithmonë. Më trego pak si po e prisni pranverën në Austri. Shumë ngrohtë, ka disa ditë që është bërë shumë ngrohtë, edhe vërtet që duket shumë pranverë, ndoshta afër verës në fakt, njerëzit kanë dëshirë që të dalin, kanë dëshirë që të mblidhen ende në zonën e sipërme të Austrisë, nuk ka karantinim që po ndodh në pjesën e poshtme të Austrisë, përfshirë dhe kryeqytetin. Nësa në qytetin tim, pra, kjo gjë nuk po ndodh, edhe njerëzit e shfrytëzojnë mundësinë për të dalë, për të mbushur parqet realisht, edhe lulet, ka kudo gjallëri, edhe ka ikur shumë një ndjesie grisë e mëparshme, ka ikur plotësisht, është dëmtuar me ngjyra të forta, të bukura. Fantastike, shumë bukur, uroj dhe të këshilloj ta shijosh. Tani, për prillin, para se të fillosh parashikimin për çdo shenjë, a kemi ndonjë gjë që duhet ta dim, një parashikim për të gjithshëm, ndonjë planet që do jetë në retrograd ose gjëra të tilla? Planetin në zmbratëse nuk kemi. Ajo që kemi është, jemi në realisht, kemi filluar me vitin e ri astrologjik, që prej datës 21 mars, dhe sot është, domethënë, dita e dytë e muajit është paka shumë i pari nga aspekti astrologjik. Është fillimi i një energjie të re. Vetëbesim është shumë i rritur, sepse energjia ku dielli ndodhet tani është shenja me më shumë vetëbesim, me më shumë qartësi, me një lloj drejt për drejtësie dhe agresiviteti të jashtëm, por në fakt një drejt për drejtësi që na ndihmon neve në përgjithësi që të jemi shumë të qartë me veten, me njëri tjetrin, edhe të pranojmë çfarë kemi përballë, çfarë duam, edhe të marrim fiksat e që duam, edhe kjo e bashkuar me një energji pak filozofike, si është energjia e zjarrit, ku prapë jemi tani në përgjithësi, dhe është një moment fantastik, besoj se është ndjerë edhe në ditët e fundit të marsit, edhe tani në ditët e para të prillit, dhe ky do jetë një muaj fantastik. Ka pasur raste që më keni pyetur për muaj dhe unë sigurisht që nuk e di se si do i kthehet në realitet energjia astrologjike të muajit dhe jam direkt prap tek nuk më duket shumë e mirë për të përgjigje shumë të drejta, por për këtë muaj jam objektivist, pozitive ose optimiste nga aspekti astrologjik, që më pas pra reflektohet edhe në jetën tonë praktike për ditë. Që është muaj super. Perfekte. Fillojmë me shenjën e parë, të dashit. Jemi ende në sezonin e dashit, ë? Po, ende në sezonin e dashit, që uroj gëzuar ditëlindjen të gjithë dashurve. E kam pasur ditëlindjen edhe ata të cilët e kanë sot, më vonë. Është një periudhë gjatë cilës e ndiejnë që po lulëzojnë, një periudhë filozofike për ta, gjatë cilës po reflektojnë mbi çështje të viteve të fundit, mbi cikle ku e kanë futur veten, mbi situata në cilat e kanë parë vetëm që janë përfshirë, mësimet që kanë marrë, mësimet që është dashur të nxjerrë, ndoshta janë bërë më të vetëdijshëm mbi natyrën e tyre dhe natyrën e jetës. Kështu që çdo njeri ka mësime të tij personale, sipas rrugës së tij individuale, dhe kjo është që dashi e ka parë dhe zërëson të shohi se mund të ndihet të rehat me mësimet që ka marrë edhe i përgatitur për gjërat që të tjerë. Pra, ka një vetëbesim të shtuar. E kuptoj. Okej, kalojmë tek Demi. Për shenjën e Demit është një periudhë gjatë cilës ndjehet se ka nevojë që të thuj pa pushim, ka një energji e cila ka një anë ka shumë aktivitet, ka shumë merr me shumë çështje praktike dhe mund të dali që të bëj shumë gjëra në mënyrë shumë impresionuese, por gjithashtu nuk jep shumë kohë njerëzve, nuk është shumë i gatshëm apo gati prapë për të folur apo për të dhënë energjia e vet me njerëzit. Nëse mund të bëj shumë punë
duke folur sa më pak njerëzve, kjo shpërisht vendi ku demi ndjehet tani, ka shumë të rëndësishme që të mos humbas fokusin, sepse e sheh që energjia është rritur, duke që dëshira e tij është të flasë me sa më pak njerëz dhe të bëjë sa më shumë punë. Okej. Vazhdojmë me binjakët. Po, për shenjë binjakëve është një periudhë shumë e mirë për të nxjerrë se po mësojnë në profesionin e tyre, po rriten profesionalisht. Mund të vinë një lajm shumë i mirë në aspektin profesional, mund të vinë moment të shohin se wow, në vërtet aftësinë dhe njohurinë që më duhet për të kryer këtë X detyrë punë apo X shkollë, kudo ato po investojnë për të ecur përpara në karrierë, është moment ku ndjen se po shpërblehen. Po shpërblehen, mund të shpërblehen financiarisht, shpërblehen thjesht sepse njerëzit e ndajnë atë energji që ti tani je i suksesshëm në këtë po bën. Kështu që është një periudhë e tillë për binjak dhe çdo ditë e prillit do jetë vërtet shumë e mirë për ta. Mund të jetë një që e përjeton prillin në mirë të gjithë. Okej, urime për binjakët pra. Pas binjakëve vjen gaforja. Po. Gaforja ka një energji pak më të fokusuar tek puna, shohim pak më ambicje, më shumë fokus tek arritja atyre çikave që ka vendosur vetes së më përpara, nga njëra anë, edhe këto gjëra duket sikur po ecin shumë mirë, duke u duar më pak. Pra, kemi një gafore të fokusuar, por të pa raskatuar, e cila nuk lodhet aq shumë në këtë aspekt. Duket sikur gjërat po vinë pak më lehtë, sepse është bërë mjeshtre apo mjeshtër i një pune dhe forme detyre të caktuar dhe tashmë i mbetet vetëm të bëj gjërat që kam mësuar se si t'i bëj, edhe të bëj shumë mirë rrethin e kontakteve që ka për të ecur përpara. Edhe e dëshoj që të doj të tas më shumë, që të të dëgjohet më shumë dhe dhe të përqejtë që këtë mos jetë në aspektin profesional që të marë. Tu është fokusi përësisht i për të fillen. Okej, po për Luanin, çfarë thonë yjet? Për Luanin do lëviz, mund të ketë lëvizje nga një qytet në qytetin tjetër, ose do lëviz më shumë për nga qytetit të tij, ose nga shteti vetë, kudo shtet ku është në një shtet tjetër, është një periudhë gjatë cilës është më thellësisht filozof, gjatë cilës vjet shumë rehat, vjet rehat në lëkurën e tij, në veten e tij, nëse është një Luan që është introvert dhe ka dashur gjithmonë të jetë ekstrovert, do bie rehat në faktin që është introvert, ose nëse është një Luan që ka dashur gjithmonë të jetë introvert, ndërkohë që është ekstrovert, do bie rehat në faktin që është ajo është. Kështu që kemi një Luan më të rehatësuar dhe kjo është një periudhë gjatë cilës çfarëdo lloj gjëje që mund të ndodhë, që mund ta zhgënjej aspekte të ndryshme, që mund të duket zhgënjyese për të tjerët ose për njerëzit që kanë pritshmëri. Po, për Luanën do jetë nuk do jetë kështu, do jetë një tjetër sebeb për të mësuar diçka të re nga jeta, sepse pra është shumë optimist, shumë pozitiv. Dhe këtë pozitivitetin do e ndaj me të tjerë, sepse kjo është natyra e Luanit në rast të parë dhe së dyti ndjen shumë optimizëm në këtë periudhë. Fantastike. Si do të jetë muaji prill për Virgjëreshën? Për Virgjëreshën, muaji prill është një muaj gjatë të cilit vjen pak më shumë nevojën për të mbështetur tek njerëzit e tjerë, për të folur me të tjerët, edhe për të pyetur për mendimin e tyre, dhe mos për çështje financiare. Nëse ka nevojë për ndihmë nga ky aspekt, në aspektin financiar, le ta kërkojë sepse do e gjej. Ka shumë mundësi që njerëzit përreth Virgjëreshës të kenë një fat shumë të mirë. Është diçka që Virgjëresha do e dallojë, që njerëzit përreth meje po ecën shumë në atë gjë në cilën investojnë kohën e tyre. Dhe Virgjëresha do ndihet gjithashtu kur nuk ka pse të punoj shumë marrë e do shumë. Nga njëra anë vazhdon të jetë e fokusuar, në atë që po bën, por
e shek se duke mundohet aq shumë sa më përpara, se ka më shumë besim, është e rritur ndjenja e besimit në përgjithësi. Është një periudhë gjatë cilës mund të zbuloj gjëra të cilat janë fajtur ose të mjegullta ose sekrete prej zgjereshës, jo domosdoshmërisht sepse sekreti që zbulohet është i keq, por një informacion i ri i cili bën një ndryshim brenda muajit prill. Kalojmë tek peshorja. Përshenjën e peshores është një periudhë gjatë cilës peshorja është pak a shumë në elementin e vet, por sfidohet elementin e vet. Do të thënë ka shumë njerëz që duan të flasin me peshore, ka shumë njerëz që kërkojnë peshores në mënyrë indirekte që ajo të tregojë ka negociuar për bën paqe në situata të ndryshme diplomatik. Është një periudhë e sheh që ka më shumë njerëz në mendje, mendon më pak për veten, në një farë mënyrë dhe më shumë për të tjerë, shumë njerëz kanë që të komunikojnë me peshoren dhe peshora do e bëjë gjë, nëse ka dëshirë që të bëjë ndonjë formë bamirësie, do e bëjë, edhe se mos të shkojnë në mundje që unë tani po bëj bamirësi, ose tash ta gjykoj ose të kërkoj për një organizatë të tillë për ta ndarë këtë me këta njerëz, e cila mund ta shoh vetëm në aspektin fizik, se të ndorë po jo shpirtëror. Në aspektin shpirtëror jetë po blokë edhe pse një pak të shumë të nënitme mund të kate që të rritoj të gjërë të mërnek. Përsa i përket akrepit, si do t'jetë prilli? Akrepi ka një muaj gjatë të cilit e ndjen veten pak të zënë nga rutina, mund të mos e ketë të mundur që të dalë aq shumë të shijoj kohën e mirë aq shumë sa të tjerët, sepse do shumë. Ka një moment rutinë. Por kënaqësinë do e marri nga këto, nga puna e realizuar, nga kjo sakrifica që bën gjatë kësaj periudhe, për të cilën është shumë i vetëdijshëm dhe se pra mund të ndjej një farë hatje me faktin që po shoh që njerëzit e tjerë duket të kanë më shumë kohë se unë për t'u argëtuar, por në të vërtetë të fshehtësi me veten e vet e di që po merr shumë kënaqësi nga fakti që po realizon një punë dhe kjo ndjenja krenarisë i rritet dhe në përgjithësi mund të ndjehet sikur po bën një shërbim ndaj njerëzve të cilët punon ose njerëzve të cilët i shërben dhe do e bëj të ndihet shumë mirë. Shigjetari. Për shigjetarin është një periudhë shumë e mirë për të gjetur dashurinë, për ata që janë beqar. Është periudhë e mirë për të qenë kreativ, për të qenë romantik, romantike domosdoshmërisht me një partner, po edhe në çdo gjë që nëse veshin diçka që bën të zihen bukur, nëse lexon një libër, nëse vë lule në vazo, e të tilla gjëra të tjera, të cilat japin sensin e kreativitetit, edhe frymëzimit, motivimit. Ata të cilët kanë fëmijë do e ndjejnë veten më afër me fëmijët e tyre, ata të cilët kanë dëshirë, kanë në plan që të bëjnë fëmijë, është një muaj i mirë për këtë aspekt. Edhe në përgjithësi për të zbavitur, për të argëtuar, sado të vështirë mund ta kenë patur vitin e mbarshëm me aspekte të ndryshme, secili individualisht, është një muaj i cili e bën jep vazhdimisht ditë edhe momente për të cilat ndjehet me fat, kështu që është vërtet muaj shumë motivues. Shpresojmë dhe urojmë që shigjetari aventurier ta gjejë vërtet dashurinë. Dhe tani kalojmë tek Bricjapi. Përshenjën e Bricjapit është një periudhë ku është më i fokusuar tek gjetja e paqes brenda vetes së vet. Nuk është më aq i gatshëm për të dhënë tek njerëzit jashtë shtëpisë. Ka intereson më shumë të fokusohet tek njerëzit e familjes, partnerja, fëmijët, pra ose ata miq të cilët i konsideron pjesë të rëndësishme të jetës së vet, dhe e njerëzit jashtë nuk është momenti për këtë gjë. Mund të jetë që gjuhet shumë e mirë për momentin, për t'i dhënë këshilla dikujt
të cilit e ka dëshirë të thotë, jo, nuk kam thot tani. Dhe koha të cilit çfarë bën në kohën që ka tani Vjapi është pak punë dhe më shumë gjetje rahatie me veten e tij. Edhe nëse mund të ketë një detyrë të madhe përpara, e bën me një qetësi dhe me një dëmshuri apo dashuri të rritur për veten e vet, pa e stresuar veten shumë. Se është një moment në cilit e ndjen se do ta përkodel veten e të rrit pra njerëzve të cilët e bëjnë të ndjen të sigurt edhe komfort. Duket shumë e çuditshme në fakt që Bricjapi të vë rehatin, qetësinë ose ndoshta dhe argëtimin para punës. Por ndonjëherë duhet kjo balanca. Po, duhen dhe shenjat të zjarrit për shenjat e tokës, se ti nxjerrin nga elementi vet. Po. Si do të jetë prilli për ujorin? Për ujorin është gjithashtu një shenjë e cila do kalojë një muaj shumë të mirë. Është një periudhë gjatë cilës e sheh që po fletë shumë njerëz, por janë diskutime jo veçanërisht të thella, janë thjesht shumë njerëz me të cilët i duhet komunikoj që të kryet detyra të shumta, punë të vogla të ndryshme të shumta. Është një periudhë të cilës e sheh që mund të fokusohet hobe të ndryshme, por janë prapë detyra të ndryshme. Jo një gjë se si shtytet asaj deri në fund dhe të bëhet mjeshtër i asaj gjëje, më shumë është do të bëj disa gjëra të ndryshme, plane të ndryshme, gati të lënë ta ngarkuar gjithë ditën e vet me nga mëngjesi deri në darkë me gjëra të natyrave pra të ndryshme. Kjo është fjala e ujorit për këtë muaj, ndryshueshmëri, larmishmëri, edhe pak surpriza. Është një muaj surprizash, këndshme, nuk surprizë brenda vendit, udhëtime të shkurtra, udhëtime brenda vendit ose brenda qytetit, po të cilat i japin shumë kënaqësi, edhe të njohë njerëz të rinj, të cilët mund të jenë njerëz me të cilët të ketë interes romantik, por më shumë miqësi ose shoqëri të reja. Okej. Kalim tek shenja e fundit dhe ndoshta shenja më e ëmbël e horoskopit, peshqit. Po, për shenjën e peshqve është një muaj gjatë cilit e shikon se do të ndryshëri, do të jetë në një ambient gjërat janë të paraqitueshme, e kështu jehet dhe vet, dëshiron që të flas njerëzit të cilët thjesht mendojnë se kanë për vëmendje të peshqve, se që kanë për pak spekuli për peshqven e tyre. Pra, peshqit duan të flasin njerëzit për muaj, por me ata të cilët thjesht mendojnë se kanë nevojë për këshillën e peshqve. Është një periudhë që mund të tuan të shpenzojnë, për të gjëra të ndjerë bukur, për të ndjerë mirë. Është një periudhë e cilës mund të konsumohet pak më shumë ushqim zakonisht, ose të ndryshojnë dietën e tyre. Mund të dikush do konsumojë më shumë sheqer, dikush do ketë ndryshime që të konsumojë më pak sheqer, por ndryshime në këtë aspekt do ketë veçanërisht. Dhe është një muaj gjatë cilit shkëlqejnë. Do ndjen fizikisht më tërheqës, sepse ashtu do ndihen, jo sepse do më shprish diçka të ndryshoj, dhe nëse duan që të njohin dikë, ky është gjithashtu muaj mirë për peshqit për ta bërë këtë gjë, sepse gjërat lidhen bashkë dhe ky ligj i tërheqjes funksionon shumë mirë, veçanërisht kur jesh me vetbesim dhe rehat në lëkurën tënde. Shumë e vërtet. Gjithashtu mund të krijojmë kuptime këtë muaj. Esmeralda, kemi disa data të caktuara që duhet t'i mbajmë mend përgjatë këtij muaji? Po, janë datat e televizionit të hënës në fakt. Po. Datat kur hëna është në faza të ndryshme. Datat janë 4, 5, 11, 13, 19, 21, 26 dhe 28. Okej, që në kanë shumë, mendova se kishte 2 ose 3, por... Jo, faktikisht, 4 më të rëndësishmet janë datat 6, 11, 19 dhe 26. Janë datat më të rëndësishme. Pas ka vërtet ditër shumë të rëndësishme në prill. Po, janë data të rëndësishme, vetëm duke parë vetëm aspektin e hënës, veçanërisht nga data 11 deri në datën 26, pra nga faza e hënës së re deri në fazën e hënës së plotë, është një periudhë e mirë për të
për të vendosur në mënyrë të qartë të çfarë duam që të realizojmë. Nëse i vini vetes një qëllim në datën 11 dhe është një qëllim i cili ndoshta mund të realizohet deri në datën 26, është në dorën tuaj që të realizohet deri në datën 26, është diçka që sugjerohet nga bota e okultit në përgjithësi, bota e dieve të fshehura astrologjike. Sepse ona të jetë në fushë. Dhe është një fazë që premtohet energjikisht që jemi favorizuar që kjo gjë të realizohet, sigurisht për aq kohë sa ti e qartësinë, fokusin, vullnetin në punën për drejt arritjes së asaj gjëje. Esmeralda, ti momentalisht nuk je në Shqipëri, po jam e sigurt që ke ndjekur çfarë ka ndodhur. Jemi në fushat, a mendon që, ose më saktë, lëvizjet planetare dhe kjo atmosfera qiellore mund të tregojnë diçka se si do shkojë kjo fushat? Mua pëlqen që është edhe dita e zgjedhjeve është brenda fazës për periudha e fazës së hënës së mbushje, kështu që sigurisht nga çdo që të rezultatet, një pjesë e popullit shqiptar dhe jetë shumë e pakënaqur, një pjesë e popullit shqiptar dhe jetë e kënaqur. Mendoj se i mbetet vetes secilit që ta gjykoj këtë përzierje që bën. Mendoj se sido që të jetë rezultati do japi qartësi shumë njerëzve mbi se çfarë duhet të shohin, planifikojnë për veten e tyre, çfarë qëllimesh në lidhje me vendin tonë. Kështu që besoj se rezultat do i thotë shumë njerëzve, sido që të jetë për shpresë ose për të do marrë një vendim. Mendoj se rezultat i cili nuk do lejë njerëz indiferent. Këtë dua të them. Esmeralda Petrela, shumë kënaqësi të ishe me ne këtë mëngjes. Falenderoj shumë për këtë lidhje, falenderoj shumë dhe për energjinë e mirë që na solle. Ju urojmë fat këtë muaj të gjitha të 12 shenjave të horoskopit dhe të uroj dhe ty një muaj sa më të mbar. Faleminderit gjithashtu. Të përqafoj, mirupafshim. Do të ndjekim tani lajmin 220 sekonda, çfarë ka ndodhur në vend dhe në botë 24 orët e fundit.